Tirana njët përjetën e natës dhe atmosferën e bukur. Të rinjët kanë ambjente të bollshme ku të kalojnë kohë të vlefshme me shoqëri. Një rast i ngjashëm është edhe Monopol Lounge. NZOOM ju sjell pamje ekskluzive nga ahengu i përvjetorit të parë të këtij vendi kaq të veçantë. Hello për gjithë shikuesit e mi më të mirë të emisionit NZOOM. Këtë puntat kam derin dhe knatësin me njës në Monopol Lounge, një vend jo dhe të panjuhur për juve që na keni ndjekur edicionet e kaluara. Kishim të ftuar fytyra publike, që kanë zbuluar shumë sa i përket jetës e tyre private dhe profesionale. Po, sonte është pak më ndryshe, për ndër të një vjetori të Monopol Lounge, i ftuar special është MC Kresha, por edhe dikush që pas pak do mund të njeni me të që na ka mirë prit dhe sigurisht që ka shumë për të treguar sa i përket një vit pun të sukseshme, po që si duket ka shumë pun për të bërë rrugën, të që shkojmë dhe shojmë se qka po zihët. Njerëzit filluan të vinë dhe Monopol mori pamje të ngrohtë në këto ditë të ftohta dimri. I themeluar me 12 vjetor të vitit 2020, ky bar arriti të jetë një ndër vendet më të preferuara dhe frekuentuara nga fytyrat publike. Nga menaxhmenti i Monopol ishte vendosur që ai që do e bënte këtë parti edhe më madhështore ishte prania e MC Kreshës. Me brava Monopol, unë jem MC Kresha. Gjithçka ishte gati të fillonte dhe publiku e mirëpriti referin kosovar në mënyrën më të mirë të mundshme. Me mbrëma Tirana! A jeni mirë, a jeni në formë? Okej, okay, mas pari kisha pas qef me aurun një vjetorin Monopol Lounge. Është hera parë që jam këtu edhe jam ka njëna si Ali Pasha. Me zbrohoritjeve, duar troketjeve, Kresha interpretoj disa nga hitet e ti të pa diskutueshme. E vazhdoj edhe me balada ku të pranishmit që ishin në numër të konsiderueshëm, i kënduan bashk me të. Shërbimi stafit si gjithmonë në nivel të knatëshëm. Për ambientin Breslënës nuk kemi çka të themi, po a mja plet më shumë se fjalët. Ishte momenti që të gjithë e pritën, personi më special i mbrëmjes ishte gati të prezantohet para të gjithëve. Mes shumë të ftuar, Monopol u rua për ditëlindjen e parë dhe u këndua kënga e famshme e datës më të rëndësishme të tyre, 12 dhjetor. Hey, ju faleminderit shumë gjithëve! Bashko klasikerin e ditëlindjeve. Shumë urime për ty.
Detyrinjet janë fryer e sigurisht edhe dëshira u mendua. Monopol, stafi NZOOM ju dëshiron gjithë të mirat dhe punë të mbarë. Shihemi në ditëlindjen e dytë, e deri atëherë ju i keni para dhe 365 ditë tjera dhe arsye për ta vizituar Monopol Lounge.